Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Miranda, jam nga Kosta. Po, të përshëndes. Kisha një problem të vogël. Po? Këtu ku jemi neve në përshatrat e Korçës? Po? Nuk na dërgojnë as i fermier, as gjë. Edhe nuk kisha ku ta marrja dhe i ka në malice e mata. Për tensionin, diabetin, po, tensionin, e kësa patu shumë të lasë. Po? Gjesh vdica, pasaj, mamatën ato e këtë lasë, më thamë. Më thamë që të e thash që limonër, a udra, gjera, ha? Po? Leda vejtë pasaj një këshu që ma tensionin qaj tonë, asaj. Një aparat, po? Aparat, e. Edhe kjo, infemira, ishte një, po nuk... Nuk i punon të mira jo, që ma pësionin. E kushtë, në qarë, në të farë, nga cili vend telefononi? Ka mund, sa shumë një aparat, sa shumë mamat me timin, e mirë sa jo. E mamat i matë, e dhe i kësha të darë të shumë. E po, mos ke qëndra shëndetësore, pasaj dhe aparat për matin e tensionit, imaginu të shkosh për halë më të rënda. Nuk dëgoj në këshu, as doktor, as dhe, edhe kërë plaku nuk interesohet. Në të farë vendi? Se e kam emin. Në qëfar vendi? Nga cili fshat? Po, fshatrave të Korçës. Po, ku për shëmbu? Po, nuk e di kështu vendin mirë, po. E kuptaj, në regullë ne, do të ndëve... Po? Shqone, këti nga Mariani Gorës, i temin edhe. Mariani Gorës? A. Se janë vetëm katër shpi këtu e nuk interesohet asnjë për neve. E kuptoni, jo, pavarësisht se janë katër shpi, sërish nuk mund të lihen pas dore, pas ti dhe në ato katër shtëpi, sërish ka njërës, apo jo, ka familje që jetojnë. Po ta shu interesohu njëti të na vinë, të pak në një doktor, na ima ti njërë, në tre ditë, palem shumë nuk na vinë. Po, të pak të në të vinë një avë doktori i lagjës, apo infirmiri për të interesuar. E, pak të një avë të na vinë, të pak të. Pa tjetë, do interesohemi, të falenderoj. Mirë, rovë, të po interesohe, bejtë të vatë për neve, ama të keqe. Pa tjetë, do interesohemi. Mirë, pashë, po hojë të gjithë të mirat. Edhe në. Shëndet, e jetë gjatë. Falenderit, mirë pashë. Mirë pashë. Alo, për shëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, e. Si jeni? Me emision në sotë shtata? Po. Po, disa të kratë, me studion, disa lidhe me studion me... Bashkë kemi live, po. Urdo? Bashkë kemi duke folër. Mirë. Po. Do të jashtë më shtullit pak zërin e televizorit, pasi nuk të gjojemi mirë. Mirë. Po, atërë më thuaj. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam nga Mokrë, nga fshati Velçan. Po? Edhe unë, që e shoqja më parë, kam një ankesë në komunën e Velçanit. Po? Kemi 60 vjetë që nuk kemi marrë shpërblimin e fëmijëve të lejë të lindjes. Po? Asho, vete ankohem gjdo ditë, nuk shkoj unë se kam larë, po... Jo jasë bëllë nga të resë, jo këte, jo amej, 6 vjetë, më bërë djali 6 vjetë, që i pesë e kam një pëshenonë, po të 2014, ne nuk i kemi marrë akoma. E kuptoj, ne shkuam dhe u interesuam, nuk e din qofë se e keni ndjekur, televizorin sot shtatë, kemi pasur dhe një kronik, ndërko edhe Olsi e bëngati që ne të ndjekim sërisht pas telefonatës, dhe shkuam interesuam edhe për ambashkis për gradec, të këzura e financës, ati ku dhe shpërndahen lekët e lindjes, pak të pagat e lindjes, dhe ata than që akoma nuk ardhur një fond nga qeveria. Pra është një fond që vjen nga qeveria, që më bahet... Jo, më thane, neve nuk në ka than që është fond nga qeveria, po ne në aton gjithmon që anumur certifikatat e para dhe nuk i gjenë certifikatat tuaja. E kuptaj. Dëme të nuk ka lidi me fund... Një është shumë madhe, se disa të tjeri kanë marë të ati viti, kanë marë të viteve të tjera të që apër.
Ndërsa për disa nuk gjen, pra ju po thonin që disa i kanë marrë, ndërsa për disa thonë justifikime të tjera. Po, se po të mos e kishin marrë të gjithë, nuk edhe unë njëri jam, kuptoj, dhe po disa i kanë marrë dhe kanë marrë edhe vitet e tash i hapur disa. Po, ashtu nuk është e drejtë. Ne kemi marrë të vitet e 2014-15. Po, po nuk është e drejtë në fakt që disa ti marrin, disa mos ti marrin, përderisa ajo është një pagë që duhet u jepet të gjithëve. Të gjithë ata që e meritojnë, të gjithë ata që duhet ta kishin marrë. Të kuptoj shumë mirë, po ja që tu qëndron, nuk e di tash, ja të rekur dhe gjenjeno, duhet një kontrol. Moj, mua nuk më bëjtë pasur 50.000 leka, pa titër, po, kur jep shteti, pa të të mos i marrë unë. Jo, po në fund të fundit, ne edhe në intervistën që kemi pasur me disa zonja në fshatin Vërdov, që këshin të njëjtin problem, edhe ato u shprehnë që sa do shumë minimale të jetë, ajo është një shumë e caktuar nga qeveria që ne i meritojmë dhe duhet ta marrim. Pra se në momentin që ju nuk i merrni, ku shkojnë ato lekë pastaj? Pa, mua më vinë shumë keqe, kupton, tashi unë po, ja, do bëhet një piqitë, ke lëse mbejtë, a tjetër, unë s'kam matë të pajtë akoma. Ashtu, është në fakt, zonja atë ditë edhe në formë shaka ju shprej që po bëjnë fëmijët që të shkojnë vetë të trokasin në zyre dhe të thonë, na jep një ato lekët që kemi lindur. Po ja pra vërë, po po vërëm ne, kur shkojmë që marëm rrugë atë për shdo një muaj, i kërkojmë, po e një da pyete, ka në mërë certifikata, po mirë, u mërë certifikata, duku më për fajnë to, në mini publikata, ka së të firma dhe ja. Po, po është më dite. Për ne sërish do të interesojmë i dhe ditë në sotme, lidur dhe me pjesën e certifikatave, dhe sërish numërin tuaj e kemi mbajtur shënim, dhe sërish do ju telefonojmë për çfarë do gjë që do na thonë. Po, shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju. Shumë faleminderit, jetë shumë e mirë. Faleminderit, mirupafshim. Hajde, mirupafshim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, si jeni. Mirë, faleminderit. E ju jeni gazetari në Shashtato? Po. Jo, më thashtë janë, kemi ankesë, jemi për këto të bashkisë, të pagesat e bashkisë. Cilat pagesam? Këto ndihmat ekonomike, kempet dhe tëra, si pagesat e invalidëve, ta ka kaluar shumë afakiri. Sa ko keni që nuk i keni marrë këto ndihmat ekonomike dhe kempet? Po, këtë muaj të do të këshë marrë që më datën 15. Që në datën 15, do jeni interesuar, ju kanë dëndojnë përgjigje që pse nuk i keni marrë? Jo, do t'i shikojmë sot, jo do t'i shikojmë nesër, ta që thonë s'ka leka. Po pse më leket për rivalitën ngele nga ta leket, që se mbaj rogtarve, po mbaj rivalitë. Ishte rivalitë do për i lasë, e da të i lasë, e të kamarit, e shtarë me leka i lasë. Ju nga telefononi? Pa po gazetësi. Pra, ne nuk e di a e keni ndjekur emisionin, sepse e kemi sendur shumë herë ditën e sotme, edhe shumë të tjerë janë ankuar që këtë muaj nuk janë... Po, do që atë dje unë emisionin? Po, dhe dje dhe sot, dhe nuk janë dhënë akoma lekët e kempeve, ndërkohë që ajo është një domosdoshmëri. Pra, shumë mirë mund të aiqeshin nga diku tjetër dhe të vinin tek kempet, pavarësisht se ai duhet jetë një fond i posaçëm. Ato lekë nuk duhet të mungojnë asnjëherë në arkën e njësisë administrative apo të bashkisë. Po mirë më si shefe unë marë kemp, e marë për djesës time, nuk e marë në timë nga bashkia. Po. Sepse unë kam punuar ka që vjetë dhe marë kontributin tim që kam punuar. Nuk marë lëmoshat e bashkisë po gardesit. Pa tjetër. Shteti është detyruar mua të ma bjerë në shpi, jo të ma mbaj. Po. Po ky shtet, unë me këtë shtet që kemi në fshemë, me këtë më qa nuk pretë. Po që të mbash këtë kempet sot, në 2010... Ajo është e tepërt. Ajo është e tepër. Është katastrofë, jo nuk mendohet. Bota i qonë, një i merë këta të kembe dhe i qonë nga një majë, dhjerë u jep kafe, u jep nga lëva kukë, tisë u jep leke që u takojnë. Po. Por që të paktën, jo, është një, kjo vërtet është e tepër dhe ne, pra ne kemi vënde temë në emisionin e sotëm që të mbledhim të gjitha ankesa dhe më pas të shkojmë dhe ne të drejtojmë i drejt institucionit përkatës, që të marim dhe një përgjigje apo një sqarim që përse këtë muaj këto lekin... Ne sot do të shkojmë. Sot... Ski një vajtër? Jo, sot do të shkojmë sepse e vëmë të e temë në ditën e sotme që të mblitim dhe ankesat të tjera. Mire se me zashi ju e tini dhe që në ndimoni. Pa të duhet që i mblethu në këta i njoftojë për një dit i këtë tërë për arë bashkisë. Jo, në qovë se doni në sot...
Pas emisionit do të dalim që të mbledhim dhe ankesat dhe do të telefonojmë dhe pashtu të takojmë dhe shihemi dhe nga afër për të folur për shumë detaje. Mirë që themi, shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju. Po ta shënojmë dhe numërin këtu në vetë, dhe që të të komunikojmë sa gjithmonë. Në rregull, faleminderit. Mirë pafshim. Dhe ishim një telefonat sërisht lidhur me temën e ditës, është edhe një tjetër telefonat kam bëritur. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në emisionin? Po, po do të dash shumë shtulit pak zërin e televizorit pasi nuk dëgjojeni. Këtë të drejtë. Dëgjoj se e kam punën. Po. Jam më krye familjare. Po. Jetoj në një gazonjere. Po. Dhe kur vjen puna e taksave të bashkisë? Po. Kam paguaj 5.300 lek në muaj. Pse i paguani këto taksa? Për taksën e bashkisë, pra? Po. Vajta që u interesova. Po. Dhe më thanë, se unë për pare kisha 3.000 lek, u bë 5.000 lek. Po, është rritur. I tha, si ka mundësi unë me një gazonjere, po, të paguaj 5.300 lek. Kemi urdhën nga kryetari që do t'i bëjmë të tërë njësoj. Që në janar ka filluar kjo, do më thënë, në janar të viti 2020? Po? Po. Ta shti, si ka mundësi? Kjo do të pagun të tërë njësoj, si një njëri me një vilë e me 10 veta, dhe unë me një gazonjere, është e vërtet, edhe një njëri. Po, po ju jeni këtu me këto, do më thënë, për krajet sociale, ndime ekonomike, kem... Dhe me pensioniste, ja. Pensioniste. Po, kur jeni drejtuar në institucion, keni pyetur një person, dhe vetëm ka shtandër, e tatimeve vajtë atje poshtë. Po? Kemi urdhë nga kryetari, që do i bëjmë të tërë njësoj. Ne, kuptoj. Ne sërisht, do të interesojmë edhe për këtë pjesë? Interesohemi se të ashtë një pensioniste të pavgoj 5.300 lek me një gazonjere. Po, ju nga telefononi, nga Pogradeci? Nga Pogradeci. Po. Ok, pa tjetër që do të interesojmë, dhe numërin tuaj e kemi shënim, kështu që... Po, dhe një diçka tjetër. Po. U dha një urdhër, po, që ne që jemi krye familjare vetëm, po, nuk duhet të paguim taksën e bashkisë. Po, kur është dhënë kjo urdhër? Po e lezuam pra në gazetë para të kove. Po. Vajta ta jo shoqja. Po. I thashë, vajta para 10 ditëve. Jo, tha, nuk u e bajmë këtë punë, tha. Këtë kemi eqër vetëm taksën e shpisë. Ta shi, qeveria je purtrin, dhe këto nuk e zbatojnë? Shte vërtet. Por që ne do t'interesemi, ne do t'vim dhe pran një ush pas emisionit dhe ta shojmë edhe nga. Shëkojnë një që e shqyna me 120.000 lek që marit. Dhe paguash 5.300 lek. Edhe një t'i qka tjetër. Po. Që unë kam që në Greqi. Po. Dhe në faturën e ujtit, zero. Kup ujë, kam pagujtur kanalizime dhe taksën e bashkisë. Është e vërtet. Por gjithë e sine do të vim pra në jush pas emisionit dhe do të flasim dhe më me detaje. Faleminderit. Të lutem. Emision të mbarë. Faleminderit. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Në lidhje me temën, me gjithë e sisha të sjeza me vëne, për gjithë me dhjo vatë dhe një parafolëse. Ditë temë këtë që është shumë e vërtet se ato 33 shka tje bashkia nuk i ka dhenë. Unë nuk marrë vetë, do me të ashtu, po isha dje me një të afër mentime, vajti ke bankomati për ti marrë, ata nuk i kanë hedhur. Duke e titur që invalidi me 130.000 lek me gjitha to, me ato bëjnë 130.000, edhe ka shpenzime dhe është invalid nga vetë fjalla dhe ka ilaqe dhe ka shumë nuk e ti se ka shpenzime sa që pa përgjeshme të mos edhi lekë se nuk është ndo një shumë maramëndëse që të tuash pikërisht po, ajo është 33.000 po për një njeri të sëmur dhe për një njeri patatura është shumë. Ja, ajo do me të nështë diçka që mund të anëzirë nga situata, atë personën që mund të jetë invalida, apo që i duhe më pa tjetër, këtu, sëpse aji mund të dojtë të blej medikamentet në farmaci dhe nuk i mërdot. Atër, kur e ka në data 20 për t'i marë, dhe data është 27 sot, t'i e le pa ilace, t'i e mbaron atë invalid. Mendimi im
Mirë po, u ndinjova se isha e shoqëruar me atë të afërmet. Ti me vajtit e bankomati nuk ishte hyri brenda dhe me mos përfillisa, nuk janë hedhur jam. Po, është e vërtet. Edhe nuk di se si. Është e vërtet që ka shumë ankesa lidhur me këtë pjesë dhe sidomos puna është që edhe periudha tani është shumë e vështirë. Tani dhe periudha është shumë e vështirë, sepse... Po. Pak nuk dalin... Po ata në 10, po si nuk harroj një herë më të uruar nga 30 i ven 60, se nuk i ven një herë më shumë, po e bërë mja u bajnë. E, sikur. 10 nja 2 muaj me vones, pa. Si 10 prap, por gjyna duke menduar invalid të shumë gjyna se ku kërkon të spekulosh. Është e vërtet, është shumë, shumë e vërtet, jam shumë dakord. Me të gjithë telefonuesit që kanë marrë dje dhe sot, por si që thashtë dhe pak më parë, ne du t'interesohemi sot për kjo pjesë, dhe drejtojmi dhe në institucionin përkatës, dhe trokasim dhe në zyre, dhe risa që të gjithëm dhe në një përgjigje. Shpresoj që përgjigja mos jetë nga përgjigje si që janë zakonisht që nuk ardhur nga qeveria fondi, sepse ajo pas e vërtet do jetë shumë e tepër. Po çfarë nuk ka ardhur nga qeveria, një 30.000 lekë që marrin invalidët po janë të ilaçeve. Ti po i mbaron ato kur ja u heq ilaçet, është shumë gjynash. Nuk e di, thash, mua nuk më intereson për veten time, unë vetëm se qëllova dhe e dëgjova ke një afërmja ime, do më shoqëror se do vetë ti marr kur vajti nuk i gjeti. E ta ngela pa ilaçe tash. Do më thon çfarë mund të thosh na unë ataj? Kur më tha që ngella pa ilaçe se janë hetë. Që ato janë domosdoshmëri dhe unë këtë pjesë nuk e kuptoj. Domethënë, kaq shumë nuk e kuptojnë ata personat që duhet këto lekë duhet t'japin me se zbën sepse janë domosdoshmëri, larg qoft mund të humbas jetën dikush për shkak të atyre lekëve se. Atëre shpirti im pasuria dhe pushteti i ka verbuar dhe nuk i le të shikojnë drejt. Po hajde, po mbi këtë popull shumë lojra po bëjnë. Por asnjëherë nuk do ta doja dhe nuk do të shiloja mbi invalidët. Mbi shtresën që jeton me zorë. Mendimim shumë gjynash është. Shumë gjynash. Atëre, e kisha dhe falënderim të papërshkueshëm për juve si televizion, për juve si gazetare, që ndrisni, që kapni këto tema, që me të vërtet janë të prekin. Së mua nuk më prek, do me personalisht, nuk jam e sënuar nga kjo punë, po me gjithmë të prekin. Janë një etike që të vrasin shpirtin. Falenderoj shumë. Shumë falenderit që juve mundoheni, që aqetsoni sa do pak dhimjen këti populli, këti komuniteti këtu kene, që me varpëri, me këtë virus, me juve me sportivitet mundoheni t'ja lepsoni. Shumë falenderoj, shumë të tërkuar. Një ditë mbarë. Gjithë të mirat. Dhe kemi dhe një mesaj nga numër me 836, edhe unë, dy djem kam, nuk i ka marrë ato lekë si zonja nga buzaishtja jam. Njëri është 2016 dhe tjetëri 2017, të tjerët i kanë marrë, po ca jo si mund të nëndimosh, Atenis dhe Noel Qela, ju lutem më këtheni një përgjigje, pa tjetër që duke këtemi përgjigje pas emisionit. Alo, përshëndetja. Desha të plasë. Në lidhje me temën prapë me studion. Po, bashkë kemi. Po, me Sarën. Po, bashkë kemi. Sara me mjesë, të mua edhe njërë për shëtëriti. Po, po, nga Velçani. Po, a mi duat që asë në lidhje me temën. Po. Edhe ne kemi ato pagatorën që në gjip lekët. Po. Edhe nuk e firmosim kurë për dëronë. Ne kemi indimës ekonomike që është 108.000 lekë. Po. A i gjithmonë a jetë 106.000 lekë. Pse? Edhe nuk firmosët vërdëroja kurë, kurë, e nuk e shojnë të firmosit. Po? Ata kanë në kompromisë dhe në poshtë, se ato vërdëroja nuk pranohen në përqenë në institucione pa edhe në firmë personi. Biletë kur merë pagën, duhet kesh dhe kartë në identitetin me vete, që të si marri personin vete. Po, po, pa tjetër, po. Pra, këtu nuk e existonë. Pra në komunën Velçan nuk ekziston. Po, plus që a i mban ato të prita dhe i bjet nga 106-108 i bjet 2.000 lekë. Po, sa persona mund t'jene ati që e marrin në të pagë? Po, edhe ka edhe bjetë 106, ka edhe ato qindasë, atë që u varitën që. Po. Të si mërë kur e kur, por të mban edhe 1.000 lekë që me zasit, në një koqë, në vetë, në apë vetë...
Pra i bje që ju merë një 107. Po, nuk e marë 107. 106. 105, pasaj 104. Nga 1.000 lek të po u hojsh, pasaj i bje më së marim fare. E pra, i bje 2.000 lek që i manë veta i me të shirë. Dhe 1.000 lek të zarë. E 3.000 lek. E vërtet. Por ne sërish do t'interesojmi edhe për këtë pjesë dhe për problemin që ju thatë pak më parë. Se, të shi, si tha, jo, me asna, ku sa të që parë, na rinë, asna, umi, na do 3.000 lek, po... Jo, vërtet. Po përderë sa i meriton? Ai tut lëku shumë i hapur që po është si përsëri. Shikosh shteli firma. Nuk është se ja u kërkom, por më të thotë që këtë 2000 lekë do e mbaj unë për këtë arsye, pra që mund të jetë një taks ose mund të jetë shkruar me ligj që këtë 2000 lekë do ta lini këtu. Thjesht e mban dhe nuk e pas në sjarim. Mban, edhe ke 106 sot ai dhe ha që është po dalla shikoj për dronë, po jo, se neve nuk e marrim bazë ballë, neve në për një dritare i marrim lekët, po me këtë vitë. Përsërisht duhet të firmosësh diku që unë mora kaq lekë. Po duhet të firmosësh patjetër. Vërtet. Por sërish do të interesohemi edhe për këtë pjesë. Po, ah, mirë pafsh. Mirë pafsh. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si kaloni juve? Mirë, si kaluat ju? Ja, kam problem me faturat e drejtave, nuk na vin këtu në shtëpi. A prap, nuk ju vin? Po vinë ka, ka 2 muaj pa vinë, që po sa ati ma i dhe vinë, këtu paguen një 7 milet muaj. Sa paguen? 27, 20. 27, 20, apo 27, 20? 20, 27 milet muaj. Po më për para sa keni paguar? Po pa, ma vinë, nga 8 milet, anë i 27 milet, a i për sa ke paguar. Po sa kohë kanë që nuk vinë faturat në shtëpin tuaj? Po në 6 muaj, apo një vinë. 6 muaj? Po. Në kuptoj, këtë e vështirë. Jeni interesuar që pëse nuk vim faturat? Po përte, po, shko të keshi, po dhej, që të pojë dhe... Ke shkuar të keshi? Po për të keshi, ku vemi? Pëte, ke shkuar të keshi, ke pëtur që pëse nuk vim faturat? Kam shkuar, po ati së talon për gjithë, së talon për gjithë, së japim për gjithë. Së të japim për gjithë, mirë ne do pjusim ne atër e do të themi, pa tjetër. Tani, opi në ato, ose më zinisht që përsa apën, ha? Si? Më zinisht, pate, më zinisht bashkë, më shme një sa apën, së të rinë, apë. Me në kuptaj. Mi fatu janë shpërin. Po, e kuptaj. Në regu? Pa, më të të tjetër, u. Pa, më thuaj. Babaj, me personi, ma një milet vrazi. I mban, si? Ma një milet vrazin, posa. Një milet për zarfin, po edhe zonja pak më parë, thaj që i mban një milet, do e thëmë për zarfin, kur në moment... Po mi për qëtë i mbaj. Po aja u japi në zarf lekët? Po zarfin në ali, po, na një milet, në një milet, një milet i ma vete. E kuptoj. E kuptoj, nuk... Po të bërë të zonën e qirë, aqin bërë një zonën të shpejnë, që i bërë të zonën... Ja, usim në shtëpia i... Zarfin, po së tiri. Më dëgjon? Ha? Zarfin, ja usili në shtëpi. Po mi me e të dhe të me të shonin, pa ju në shqirë. Zarfin, edhe njerë, zarfin ja usili në shtëpia, apo shkon një mërë në post? Po po bërë. Po pra, da e një milik është për transportin atërë, që ja usili në në shpi. Po shpisë të tine, unë dalë e marrë dhe bukone, e duhe që anë e dhe bukone. Po nuk shkon të presesh në radha, man të posta, që të treqesh atë zarfin. E pra, kërë një milek shë është për këtë pjesë, kështu që... Ma shu dhe tjera tjera më të majhë shumë për qefë, më të majhë të posta. Jo, po nuk imba njëri ashtu për qefë, kërë një milek shë është për zarfin që të vjenë diri të apër shpisë të në. Mira, ata se dim në. Kemi fakte për këtë pjesë. Ja, një pashim, një aftë mbaj dhe juve. Edhe juve, rupafshim.